Televizionin Uskana edhe unë jam Uskan. Shikues të nderuar, mirëmbrëma, fillojmë emisionin Kërçova gjatë javës. Përshëndetje shikues të nderuar dhe mirë se vini në emisionin Nën Thjerrëzën e Uskanit. Dhe me një vëlla të sëmurë, Milaim Mustafa, nuk kishte rrugë tjetër për të tejkaluar paksa gjendjen e tij, përveçse t'u drejtohet njerëzve me shpirt human. Mirëmbrëma teleshikues të dashur, jemi bashkë me emisionin informativ Pasqyra Javore. Shikues të nderuar mirëmbrëma. Takohemi përsëri bashkë me emisionin javor për ngjarjet e javës që lamë pas. Mirëmbrëma teleshikues të nderuar të televizionit Uskana, mirë se takohemi në edicionin e lajmeve. Kryetarja e Komunës së Tetovës, Teuta Arifi, priti në hapësirat e komunës tre. Nderuar të televizionit Uskana, po fillojmë me transmetimin e lajmeve. Kjo ishte për këtë edicion të lajmeve. Përshëndetje të nderuar shikues, po ndiqni edicionin qendror. Të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve në televizionin Uskana. Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve. Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve, në vazhdim do të ndiqni.